Shqetësimi jonë është për banesën këtu si është bërë. Nuk kemi frikë për me hyjnë banesë, se kalamajtë kanë murë shumë frikë, nuk hyjët në dotë, nuk në kanë donë asë një loj përgjigje bashkia, ose në sërëllasin, në dumë një përgjigje, se këtu në letra kanë qitë pa banun shumë, së të kadra. Është bon katastrofë, është bon vendi katastrofë tu. Po të hyjnë i mrena shkallës, edhe këtu në pëdrumë, nuk shifet dotë në sy, fare. Ka, gjdo gjënë ka maru, ka felimentu, si palatë. Ndërko ju banoni këtu? Tu nuk banojmë fare. Tu, azi, edhe dritat i paguim. Edhe dritat i paguim, unë, që jam qitu. Edhe dritat mi kanë prunë, i këmë pagu. Tani, që që është puna, nuk e di. Në, nuk dum të hymë ma këtë vend palatë këtu, se është i pa banun shumë. Asë një lëjë përgjigje nuk në është dhe. Bonus qërat, në e kanë kalu. Kërkesa ime është që këtu nuk banohet këtë loj palati. Të dum hyrje tjera të shemet, se këtu poshtë në pëtë rumë ka plasë ujti si vulkan, poshtë. E di edhe kretari komunës, kom shku ke kretari komunës, thot i ka bashkia. Bashkia nuk jep asë një loj përgjigje. Sa familje janë? Tu janë 50 banorë, pavarësisht se kanë hikë shkreti, se kanë shku këtë njerëzit e vetë. Unë kam qef t'i bëj kërkes bashkis edhe Edi Ramës të mori masat për këto banorë, për këto, ja, gruja i... familja ime e këto. Të mori masat e të na japi një lloj përgjigje se është turp. Unë i kum fitu me parë gjerëse në Greqi, mes ferrave, mes xharpive, mes ashtu, në Greqi të punu. Sot nuk del legu. Është thotë përprishje. Keni e ka shkruajt edhe këtu mrapa për objekt të ri. Dhe pallati im ka dalë DS3 i pa banushëm ka të parë. Më kanë thënë të dal jashtë, se ku të shkoj nuk e di. Dhe është prishur nga bodrumi, është i hershëm qëri me ujë. Dhe këtu është konstatuar, kam akë konstatimin, që veç dëmtimi që ka si hyrje dy katet e parët pa banushme, është rreziku më i madh i pallatit që është në krah. E kam këtu të shkruar të zezë në të bardhë. Ju lutem shumë, dua një komision specialist të vit të verifikoj. Unë nuk ndodhesha në shtëpi. Kam harxhuar 2 herë nga 14 milion. Prandaj nuk hipen shumë defekte. Komshiu përballë ka qenë edhe ai në Itali. Ati janë çar muret, sepse janë dëmtuar themelet nga krahu i bizneseve, që vilat i kanë ata, po kërkojnë të bëjnë biznese në kurrisë tjetëve tona. Dhe do pësoj me një tërme tjetër si palati tjetër që usham. Dua specialist, ju lutëm shumë ndihmoni si media të vinë të verifikojnë dhe njëherë. Sepse nuk e kanë konstatuar dëmtimin e themelit ma tanë dhe kriset e mureve që ka, po kanë parë vetëm strehimin. Ka të bëjmë me jetë, në qofë se këta kanë dalë jashtë dhe janë sistemuar në shpia me qera, e kanë kokën të sigurt, ku se ne atje e flejmë gjumë, mund të bjerë një tërmet edhe mund të bjerë të nëzë brënda. Ne jemi dy familje në katë parë, po janë 24 familje, se është gjashtë kaqë.